Bono është koncepti edicionit të 12 të ekspozitës ndërkombëtare Focus Award që mbahet në Fier të Shqipërisë. Sfida e vërtet është të hequrit, të reduktosh, të konsumosh, të hollosh, të heqësh korët, të thërmosh deri në esencë, të qëndrosh larg stimujve të tjerëve. Mono, si bazë mira fjalë është ndryshme nga njëra tjetra, por si një qëndrim artistik për të synuar esencën. Edicioni i 12 i eventit fotografik Focus Award 2021 sjell rrisi autor të ri, artista të ri, të përmbledhur në kuadrë të konceptit që është Mono. Mono si një shprehje universale për të treguar thjeshtësi. Do thotë është koncept i cili sipas Giacometit, ai kur i bënte skulpturat e veta, thoshte se përkryerja arrihet kur nga skulpturat e mia i largoj pjesët e materialit, edhe në momentin kur nuk arri të largoj edhe ato të fundit, atëherë është vepra definitive përfundimtare e cila është si theme përkryera e thjeshta. Prandaj edhe koncepti i këtij edicioni është kjo. Ekipi kuratorial i edicionit të 12 të Focus Award, ekspozitës ndërkombëtare të fotografisë përbërë nga artistët Burim Myftiu nga Kosova, Elton Kuritari nga Shqipëria dhe Osman Demiri nga Maqedonia, e kanë bërë përmbledhjen kuratoriale për vitin 2021, ku kanë përzgjedhur 44 artist nga vende të ndryshme që do të prezantojnë veprat e tyre në këtë ekspozitë që do të mbahet në fund të muajit shtator të këtij viti. Sa kanë qenë brenda konceptit artistët? Me sa di 44 artist janë përzgjedhur, sa do të thotë jeni të kënaqur me punën e tyre dhe cilat janë pritjet e juaja nga kjo ekspozitë? Artistët që janë paraqitur në këtë edicion janë shumë të përpikt në konceptin, sepse vetë koncepti ka qenë interesant për artistët, prandaj edhe ka qenë vështirë, mirë po jo edhe aqe vështirë të bëhet përzgjedhja e punimeve për këtë edicion. Kemi artist nga tri kontinente, do të kemi artist nga Azia, Evropa dhe Amerika, dhe shumë shtete të regionit. Nuk jemi bazuar në koordinata geografike, jemi bazuar në konceptin, në paraqitjen e do të thotë punëve në këtë edicion. Kemi emra shumë eminent në sferën e arteve vizuale dhe fotografisë dhe besoj që do jetë një ekspozit e bukur, do të jetë një ekspozitë e suksesshme. Focus Award i themeluar nga artisti Arben Alliaj, drejtor artistik, dhe artisti Saimir Ahmeti, menaxher, është ngjarje ndërkombëtare e rëndësishme që i kushtohet fotografisë artistike dhe vlerave që ajo përcjell në fushën e arteve pamore. Për bazë ka traditën e fotografisë shqiptare, por gjithmonë duke ndjekur edhe përvojat ndërkombëtare. Gjithashtu, qëllimi është në rritjen e cilësisë, konkurrencës, si dhe nxitjes së një dialogu pozitiv mbi fotografinë, bazuar mbi përvojën e shkollave të ndryshme të artit anëmbam botës. Ky event i fotografisë Focus është themeluar në vitin 2006 nga një entuziast i fotografisë nga Fieri, zoti Arben Alliaj, dhe me ndihmën e ashtu të piktorit Saimir Ahmeti, i cili të këta e filluan këte si një foshnje, do të lindi një event në vendin ku fotografia ka tradit të vjetër, duke u këthyër në historinë e fotografisë të themeluar nga dinastia e Marubëve, nga Pietro Marubi, i cili erdhe nga Italia, dhe themeloj, do të studion e parë në Shqipëri. Ne, pastaj ai do të thotë nga modestia kërkoj ndihmë nga të gjithë që mund të kontribuojnë në formë vullnetare që kjo ekspozitë të shëndrohet në një event ndërkombëtar. Për atë arsye edhe ne i bashkuam forcat dhe punojmë së bashku.
Shqipëria ka traditë në sferën e fotografisë. Për atë arsye edhe këtë vit, kemi ftuar edhe antar ndërkombëtar të juris, do vinë nga Italia, nga adheu i vet Pietro Marubit, i cili edhe solli fotografinë. Kështu që do të kemi dy antar të juris, Mario Shaka dhe një tjetër antar, është një personazh eminent nga Federacioni Ndërkombëtar i Fotografisë në Itali. Pastaj edhe antar tjetër i juris për përzgjedhjen e çmimit të Focus Award 2021 do jetë edhe agrondomi. Zoti agrondomi është drejtori i festivalit filmit nga Tirana, TIFF. Po. Do të gjithë kyçur në këtë event fotografik janë njerëz ekspert profesionist në fushën e arteve vizuale. Është një, si të them, është një filtrim, është një integrim, është një, si të them, rikthim i Shqipërisë dhe regionit në përgjithësi. Mbarkombëtar në sferën e fotografisë dhe arteve vizuale që ta mbajë atë statusin që e kishte historik dhe ta vazhdojë me plot kuptimin e fjalës, të jetë faktor, të jetë subjekt në region. Ekspozita Focus Award është përkrahur nga Federata Ndërkombëtare Fotografisë Artistike Italiane, FIOF, Ministria e Kulturës së Shqipërisë dhe Bashkia e Fierit.